dua të jem fare i qartë. Alianca dhe partneriteti i Partisë Demokratike me Shtetet e Bashkuara të Amerikës duhet dhe do të mbetet i pacënueshëm në interesin më të mirë të demokratëve shqiptar, në interesin më të mirë të së nesërmes së Shqipërisë dhe të shqiptarëve. Dhe për këtë arsye ne së bashku me gjithë shqiptarët që mezi po presin ndryshimin, do të bëjmë gjithçka për ta realizuar aspiratën e tyre për ndryshim. Nuk ka kthim pas. Zoti Basha, Zoti Berisha, ka falënderit.